Në Gjermaninë e vitit 1961, kur muri i Berlinit ndau pjesën lindore nga Perëndimore, jo vetëm si hapësirë fizike, por dhe ideologjike, një lojë egër idesh dhe mendimesh, një luftë ftohtë, nxirrte dhe zhdukte nga skena, një serë personazhesh, agent. Në romanin Spiuni që u kthye nga i ftohti, i autorit John Le Carre, thuan të vërtetat padorashka të marrëdhënieve të errëta të spionazhit. Do të mësojnë strategjitë e fshehta që përdorin shërbimet sekrete, do të mësojnë se çfarë lufte e egër ideologjike zhvillohet në botë, jo vetëm në atë periudhë kur ishte lufta e ftohtë dhe kampet ishin të qarta, por edhe sot që luftrat ndërmjet themi të mëdhenjve të globit janë shumë të nëndeshme. Autori, i cili sekretet e rrjeteve agjenturore, luftën e nëndeshme, e kuptoi gjatë përvojës disa vjeçare në shërbimin e fshehtë britanik, i ka rrëfyer nëpërmjet një agjenti, i cili mbetet peng i jetës së dyfisht. Ky libër është më tepër mbi mënyrat e mshehta. Limasi është një personazh që tashmë ka mbaruar me të gjitha, themi, ato mundësit në ish Gjermaninë lindore, dhe ndërkohë pret që të dalin në pension. Por në të njëjtën kohë kërkon e marrin sërish dhe i caktojnë një detyrë shumë të rëndësishme. Kreun e shërbimit sekret gjerman mundin ta nxjerrin në bllof. Ky libër i autorit John Le Carre, nga kritikët shihet si art i përkryer për ata që duan të njohin botën e spionazhit, ndaj AIDA BARO nuk preshton mundësinë të sjellurit në Shqip, edhe të veprave të tjera të shkrimtarit britanik.